Horoskopi për ditën në shtunë 11 korrik. Qielli karakterizohet nga një kombinim mjaft solid dhe stabilizues i energjisë. Hëna vazhdon tranzitin e saj në shenjën e ujit te Gaforia, duke formuar një aspekt mjaft të saktë dhe të bukur sekstil me Saturnin te Demi. Ky tranzit harmonik midis elementit të ujit dhe tokës sjell një gjakftotësi të madhe, pjekuri dhe aftësi për të marrë vendime mjaft të zgjuara strukturore në biznes dhe në platformat online. Megjithatë, Marsi te Binjakët mban ritmin e ideve mjaft të shpejta, ndërsa Mërkuri te Luani kërkon që të kontrolloni çdo detaj teknik përpara se të bëni deklarata të mëdha. Dhe t'ju njohim me shenjat. Dashi. Kjo është shtunë vë një theks mjaft të madh te konsolidimi i qetësisë suaj shtëpiake, investimet në pronat tuaja ose mbyllje e disa punëve private në prapaskenë. Hëna te Gaforia në shtëpinë tuaj të 4 diellore krijon një urë mjaft të fortë komunikimi me Saturnin te Demi, gjë që ju ndihmon të merrni vendime mjaft të qëndrueshme materiale lidhur me buxhetin e familjes apo strukturë të re të biznesit tuaj nga shtëpia. Marsi te Binjakët ju shtyn të jeni aktiv në rrjetet sociale, por ky sekstil i qëndrueshëm ju kërkon që sot të investoni energji në gjëra që kanë vlerë afatgjatë dhe që nuk e dëmtojnë privatësinë tuaj. Në sferën e ndjenjave, marrëdhëniet sot kërkojnë transparencë dhe besim. Në çift, kalimi i kohës në ambientin tuaj të ngrohtë duke ndarë detajet dhe planet e ardhshme materiale me partnerin do të sjellë një ndjesi të fortë sigurie. Beqarët e dashit do të ndihen mjaft selektiv, do të shmangni kontaktet e rastësishme dhe do të preferoni vetëm biseda që ofrojnë pjekuri dhe stabilitet real shpirtëror. Demi, Saturni në shenjën tuaj formon një aspekt mjaft fatlum dhe të saktë me hënën te Gaforia, duke aktivizuar mrekullisht shtëpinë tuaj të tretë të komunikimit, ideve, mesazheve dhe rrjeteve sociale. Kjo është shtunë ju sjell një mbretësi të jashtëzakonshme logjike dhe një fuqi të madhe autoriteti për të strukturuar skripte, përmbajtje apo strategji të reja arritjeje në biznesin tuaj online që do të priten mjaft mirë nga audienca. Keni një aftësi të shkëlqyer për të ndikuar te të tjerët përmes fjalëve të matura dhe plot peshë reale. Në sferën sentimentale, ky tranzit stabilizon në mënyrë të shkëlqyer çdo lloj diskutimi të hapur. Në çift, ndarja e planeve serioze dhe mbështetja e pakushtëzuar emocionale ndaj njeriu të zemrës do të fshijë çdo lloj dyshimi apo keqkuptimi të qemoti, duke sjell një harmoni të qëndrueshme. Beqarët e Demit do të kenë një sharm mjaft të ngrohtë e plot pjekuri, duke tërhequr përmes platformave online njerëz mjaft të përgjegjshëm e të vëmendshëm. Binjakët, fokusi i kësaj të shtunë përqendrohet plotësisht te sektori i financave, sigurisë materiale dhe vlerësimit të kapitaleve tuaja ekzistuese në biznes. Hëna te Gaforia ndriçon shtëpinë tuaj të dytë të ardhurave direkte dhe lidhet mrekullisht me Saturnin te Demi. Gjë që ju jep një intuit mjaft të mpret dhe një gjaktotësi gjeniale për të organizuar buxhetin tuaj me rrezik minimal. Është dita e përkryer për të mbyllur llogaritë të vjetra, për të gjetur metoda praktike rritjeje afatgjat apo për të menaxhuar asetet tuaja teknike me mjaft përgjegjësi, duke shmangur shpenzimet impulsive që mund t'ju shtyjë Marsi në shenjën tuaj. Në sferën e ndjenjave kërkoni fakte konkrete dhe jo premtime boshe. Në çift, diskutimet e shtruara rreth qëllimeve materiale apo planeve për shtëpinë do të ecin mjaft mirë nëse tregoni maturi dhe vlerësoni sugjerimet e partnerit tuaj. Beqarët e Binjakëve do të tërhiqen vetëm nga njerëz që tregojnë seriozitet të plotë dhe që ofrojnë qëndrueshmëri reale në bisedat e tyre. Gaforia, ju vazhdoni të jeni në një mbrojtje të shkëlqyer kozmike këtë të shtunë, dashur Gafore, pasi hëna në shenjën tuaj formon një sekstil mjaft të fuqishëm dhe stabilizues me Saturnin. Ky tranzit i mrekullueshëm ju pajis me një karizmë të lartë, pjekuri emocionale dhe një vullnet prej çeliku për të marrë në dorë drejtimin e çdo projekti personal apo strategjie mediatike që premton sukses afatgjat. Ndiheni plot vetbesim dhe jeni në gjendje të organizoni punët e biznesit tuaj online me një
thellësi mjaft të madhe, duke fituar admirimin e bashkëpunëtorëve apo të audiencës suaj. Në sferën e ndjenjave, magnetizmi juaj është i pastër, i ngrohtë dhe mjaft i qëndrueshëm. Në çift do të sillni një ndjesi të bukur sigurie dhe paqeje shpirtërore, duke organizuar momente që forcojnë themelet e lidhjes suaj. Beqarët e gafores do të rezatojnë një sharm mjaft tërheqës e plot dinjitet, duke bërë që njerëz mjaft serioz të kërkojnë vëmendjen dhe komunikimin e tyre të sinqertë. Luani, kjo është unë jofton në një proces mjaft të rëndësishëm introspeksioni, rishikimi dhe përgatitje strukturore në prapasken. Hëna pozicionohet te gaforia në shtëpinë tuaj të 12 të strategjive të fshehura dhe në ndërgjegjes, duke formuar një aspekt mjaft solid me Saturnin. Ky konstelacion tregon se puna që do të kryeni sot në privatësi, larg vëmendjes së të tjerëve apo duke organizuar skriptet dhe materialet tuaja të punës pa u nxituar, do të ketë një qëndrueshmëri mjaft të fortë në suksesin tuaj të ardhshëm. Shfrytëzojeni këtë ditë për të qetësuar mendjen dhe për të analizuar lëvizjet e biznesit tuaj. Në sferën sentimentale, kjo periudhë kërkon maturi dhe diskrecion total. Në çift, shmangni reagimet e nxituara ndaj fjalëve të partnerit. Një bisedë e shtruar dhe e qetë do të jetë çelësi për të shmangur çdo keqkuptim. Beqarët e Luanit do të preferojnë të qëndrojnë larg flirteve të zhurmshme, duke u fokusuar te rigjenerimi i plotë i energjive të tyre shpirtërore. Virgjëresha, një val mjaft e mbarë dhe e qëndrueshme, rritjeje populariteti dhe konsolidimi të projekteve tuaja në grupe vjen këtë të shtunë. Hëna te gaforia aktivizon shtëpinë tuaj të 11 të platformave sociale, audiencës dhe miqve, duke formuar një sekstil mjaft harmonik me Saturnin te Demi. Ky pozicionim planetar ju jep një shtysë të fuqishme për të rritur ndërveprimin me komunitetin tuaj online ose për të ndërtuar aleanca të reja strategjike që premtojnë përfitime materiale afatgjata në biznesin tuaj. Keni një aftësi të shkëlqyer për të krijuar lidhje të forta emocionale dhe të besueshme me ndjekësit tuaj. Në sferën e ndjenjave, miqësia dhe dashuria ndërthuren mjaft bukur. Në çift, ndarja e të njëjtave synime serioze për të ardhmen ose diskutimet rreth projekteve të përbashkëta do të sjellë mjaft harmoni dhe stabilitet të ndërsjellë. Beqarët e virgjëreshës do të jenë mjaft të suksesshëm në rrjetet sociale, duke tërhequr flirte me njerëz që vlerësojnë qëndrueshmërinë tuaj intelektuale. Peshorja, karriera juaj, imazhi publik dhe qëllimet tuaja profesionale afatgjata marrin vëmendjen dhe mbrojtjen tuaj maksimale këtë të shtunë. Hëna pozicionohet në pikën më të lartë të qiellit tuaj te gaforia në shtëpinë e 10 të statusit shoqëror, duke formuar një sekstil mjaft solid me Saturnin. Ky tranzit ju pajis me një leadership të lartë, pjekuri dhe një intuit të mpret për të konsoliduar pozicionin tuaj në biznes apo në projektet që menaxhoni online. Njerëzit me autoritet ose audienca juaj do t'i vënë re mjaft aftësitë tuaja serioze, ndaj është momenti ideal për të organizuar me saktësi strategjitë tuaja. Në sferën sentimentale, ngarkesa e madhe mund t'ju bëj paksa të distancuar fizikisht. Në çift, tregoni kujdes të mbani një dialog të ngrohtë me partnerin dhe sigurojeni atë për mbështetjen tuaj të pakushtëzuar, gjë që do të fshijë çdo pakënaqësi. Beqarët e peshorës do të tërheqin admirimin e njerëzve mjaft ambicioz që admirojnë qëndrueshmërinë tuaj. Akrepi, kjo është unë ju sjell një zgjerim të jashtëzakonshëm të horizontit tuaj mendor, frymëzim të madh shpirtëror dhe një fat mjaft të qëndrueshëm në platformat online. Hëna te gaforia në shtëpinë tuaj të 9 të botimeve, trajnimeve dhe marrëdhënieve me jashtë, formon një trin mjaft të fuqishme me shenjën tuaj dhe një lidhje mjaft solide me Saturnin. Ky tranzit rrit të ndjeshëm intuitën tuaj dhe ju ndihmon të krijoni përmbajtje mjaft cilësore e të strukturuara mirë që prekin zemrat e audiencës, duke ju sjellë rritje organike dhe mbarësi materiale në biznesin tuaj mediatik. Në sferën e ndjenjave, komunikimi merr një rrjedh mjaft të thellë dhe plot kuptim. Në çift, diskutimet rreth planeve për një udhëtim të ardhshëm apo projekteve të përbashkëta shpirtërore do të shtojnë në mënyrë drastike harmoninë dhe pasionin reciprok. Beqarët e akrepit do të përjetojnë një tërheqje mjaft të fortë emocionale me njerëz mjaft serioz që jetojnë larg apo që kanë një pjekuri mjaft interesante.
Shigjetari, përsa i përket punës dhe financave, kjo është unë shënon një moment mjaft të favorshëm për të analizuar me mjaft gjakftotësi investimet tuaja, burimet e përbashkëta materiale dhe menaxhimin e aseteve në biznes. Hënat e gaforja në shtëpinë tuaj të tetë të kapitaleve formon një sekstil mjaft stabilizues me Saturnin, gjë që ju jep një intuit të shkëlqyer për të zbuluar gabime teknike ose për të ristrukturuar buxhetin tuaj në mënyrë mjaft fitimpruese dhe afatgjatë. Është dita ideale për të vendosur rregull në dokumente. Në sferën e ndjenjave, tranzitet sjellin një nevojë të madhe për transparencë totale dhe intimitet të thellë. Në çift, zgjidhja e një shqetësimi të vjetër apo ndarja e disa sekreteve me partnerin përmes një bisede mjaft të sinqertë do të forcojë ndjeshëm besimin reciprok dhe do të sjellë një ndjesi të fortë paqeje. Beqarët e shigjetarit do të jenë mjaft magnetik dhe do të tërhiqen vetëm nga njerëz që tregojnë thellësi dhe vërtetësi absolute. Britësjapi, marrëdhëniet tuaja zyrtare, kontratat e biznesit, klientela dhe jeta juaj në çift janë në qendër të vëmendjes absolute për këtë të shtunë. Hëna pozicionohet saktësisht përballë shenjës suaj të gaforja në shtëpinë tuaj të shtatë të partneriteteve, duke formuar një sekstil mjaft të bukur dhe të qëndrueshëm me planetin tuaj udhëheqës Saturnin. Ky konfigurim ju sjell një mbarësi të fortë materiale përmes bashkëpunimeve mjaft serioze apo aleancave të reja strategjike online që premtojnë qëndrueshmëri afatgjatë. Keni një fuqi të lartë bindëse në negociata pune. Në sferën e ndjenjave, jeta në çift rrezaton siguri dhe përkujdesje reciproke. Lini më një ankrenarin ose qëndrimet e ngurta dhe tregoni hapur ndjenjat, gjë që do të sjellë një harmoni mjaft të bukur dhe solide në shtëpi. Beqarët e Britësjapit do të tërheqin njerëz mjaft familjar, të ngrohtë dhe plot pjekuri që do t'ju bëjnë të ndiheni mjaft mirë që në bisedat e para. Ujori, kjo është unë kërkon nga ju organizim mjaft të saktë të rutinës suaj profesionale, detyrave praktike dhe kujdesit të shtuar ndaj produktivitetit në biznes. Hënat e gaforja në shtëpinë tuaj të gjashtë të punës së përditshme formon një sekstil mjaft të qëndrueshëm me Saturnin, gjë që ju jep energjinë, fokusin dhe efikasitetin e duhur për të organizuar me saktësi punët më të vështira, dokumentet e prapambetura apo kode teknike të kanaleve tuaja. Aplikimi i metodave të strukturuara mirë do t'ju sjellë mbarësi materiale me më pak stres. Në sferën sentimentale, mbështetja praktike ndaj njerëzve të afërt do të vlerësohet mjaft lart këtë ditë. Në çift, bashkëpunimi në detyrat e përditshme dhe menaxhimi i përbashkët i planeve materiale do të rrisë ndjeshëm harmoninë dhe ndjenjën e sigurisë së ndërsjellë. Beqarët e ujorit do të ndihen të tërhequr nga njerëz mjaft të përgjegjshëm, stabil dhe me këmbë në tokë. Dhe peshqit, një ditë absolutisht e mrekullueshme, plot fat të pastër, frymëzim dhe shprehje të lirë të talenteve tuaja po vjen për shenjën tuaj këtë të shtunë. Hënat e gaforja në shtëpinë tuaj të pestë të dashurisë, fatit dhe krijimtarisë formon një trim të përkryer me shenjën tuaj dhe një lidhje mjaft solide me Saturnin. Nëse merreni me krijim përmbajtje, parashikime apo menaxhoni kanale mediatike, sot idetë tuaja do të kenë një prekje magjike emocionale dhe një strukturë mjaft të saktë që do të përqafohet maksimalisht mirë nga audienca, duke ju sjellë rritje organike dhe fitime të qëndrueshme. Në dashuri, pasioni dhe romanca janë në kulmin e tyre më të bukur e të qëndrueshëm. Në çift, dita premton momente plot ëmbëlsi, të qeshura dhe biseda mjaft të ndjera që do të forcojnë themelet e lidhjes suaj. Beqarët e peshqve do të kenë një sharm dhe një magnetizëm të jashtëzakonshëm sot, duke tërhequr takime mjaft premtuese.